Ministri i drejtësisë Nasip Naçoj i shoqëruar edhe nga deputeti i Partisë Socialiste Fidel Ylli nga qyteti i Berazit ku ishte i pranishëm në kuadër të ditës së qlirimit 29 nëntorit, është shprehur se shteti ka filluar të funksionojë. Këtë deklaratë ai e bazon në kapjen e 7 arratisurve nga burgu i Drenovës, ku ka gjetur një kohësisht terasin të falenderoj strukturat e policisë, të cilat në një kohë rekord bën të mundur riprangrosjen e tyre. Unë besoj që shteti ka filluar të funksionojë dhe me terasin do të falenderoj edhe gjithë strukturat e policisë të cilat një kohë shumë të shkurtër arritën që të evidentonin dhe të kapnin të gjithë ata që u larguan nga burgu i Drenovës. Sigurisht kjo është edhe një mësim për gjithë strukturat e Ministrisë së Drejtësisë, pra drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, një sistem të thosha të kalbur për ta reformuar, modernizuar dhe digitalizuar, që gjithë qytetarët jenë sigurt dhe gjithë ata që kanë bërë krime duhet të jenë brenda tyre standardeve europiane, por duhet të jenë brenda hekurave për cilin ka dhënë vendim gjykata. Politika duhet të jetë bashkë, të respektohet kushtetuta dhe 29-ta është dita e çlirimit të Shqipërisë me kushtetut. Dhe deputetët e Partisë Demokratike duhet ishin sot këtu me ne për të dhënë një mesazh që këto festa ne duhet që ta bashkojmë kombin shqiptar, jo vetëm brenda trojeve tan, por kudo që janë. Në kuadër të kësaj dite edhe në Gjirokastër organizuan homazhe pranë varrezave të dëshmorëve, të cilat u shoqëruan më pas edhe me aktivitetet e përgatitura me këtë rast. E njëjta atmosferë është organizuar edhe në qytetin e Kuksit, ku janë zhvilluar homazhe pranë varrezave të dëshmorëve, të cilët dhanë jetën për shlirimin e vendit.